Ne nuk jemi as të parë dhe as të fundit që tradhtojmë apo jemi tradhtuar. Në librat e shenjtë është mëkati që ka dy urdhëresa, kur e bën dhe kur e mendon, ndërsa në shumë shoqëri dënohet edhe me vdekje. Por asgjë se ka ndaluar tradhtin, dhe ajo vjen të jetë paqe forca martesa, ndonjëherë edhe më pushtuese. Por sa flasim ne shqiptarët për këtë, a mjafton një libër për të na ndryshuar në përqasje? Psikologja e shumë çifteve, Esther Perel, mendon se po, e po kështu edhe botuesja Loretta Abrahami, që këtë vepër e sill në Shqip. Tradhtia është një fenomen. Ka po aq jetë sa çka vetë martesa, dhe megjithatë trajtohet me shumë tabu. Sidomos mendoj unë, tani ky është mendimi im në Shqipëri. Pra, është një fenomen shumë i përhapur, por për cilin nuk diskutohet publikisht me siguri jo, kam dyshimet e mia nëse diskutohet vërtet edhe privatisht. Mendoj që në Shqipëri është një temë e vonuar që duhet ishte biseduar. E ndonë se shumë prej nesh mendojnë se seksi është kur e fjala e shkatrimit të një marrëdhënieje, Perel shpjegon se turpet këto kohë janë aq të mëdha sa edhe kërkesat. Ndryshe nga që mendohet, nuk ka të bëjë thjesht dhe ekskluzivitet me seksualitetin, pra me dëshirën apo me pasionin e munguar në një çift, është dhe ajo, por shpeshherë thotë është nevoja për të gjetur një tjetër vetvete. Pra, nëse më përpara thotë turpi i shekullit ka qenë divorci dhe ndarja, tani kemi të bëjmë me një turp të ri, duke qenë se gruaja ka gjithmonë më shumë emancipim, duke qenë se divorci është i mundur. Të tilla janë edhe mundësitë për të ringritur edhe pas një tradhtie. Ka një sër presione sociale të cilët e bëjnë tradhtin të duket sikur fund, sikur është fundi një çifti. Ndërkohë që ajo thotë unë kam trajtuar shumë çifte të cilët jo vetëm e kanë tejkaluar, por kanë marrë gjëra pozitive e kanë rinuar raportin e tyre. Në këtë kuptim thotë, po nuk e biseduam, atëherë çfarë mbetemi në turp, mbetemi në dhimbje, mbetemi në dënim dhe asgjë s'ndryshon ku. Ky libër i konsideruar bestseller nga New York Times, Washington Post dhe The Guardian, është i dyti i autores Esther Perel, që më herët shkroi edhe për erotikën në çift, vepër të cilën botuesja Abrahami premton ta sjellë edhe në Shqipëri.